por vreten, por kritikën. Unë jam kryeministër i cili asnjëherë nuk ka bërë premtim me afate lidhur me heqjen e regjimit të vizave për Republikën e Kosovës, për qytetarët e Republikës Kosovës, as në fushat, as në detyrë. Keni pasur shembuj të kaluarën, kur thuhej 15 muaj, 19 ditë, si vjet, vitin e ardhshëm, mu nuk në keni dëgjuar ashtu, sepse e di që ajo punë nuk varej prej nesh, teksa 95 kritere ishin plotësuar, mirë po skepticizmet ishin të brendshme të vendeve antare e jo të institucioneve evropiane. Në muajin e ardhshëm bëhen 4 vjet që Komisioni Evropian për herë të dytë ka rekomanduar liberalizimin e vizave për qytetarët e Republikës së Kosovës, mirë po, kjo nuk po ndodh për shkak të ndonjë vendi antar i cili ende refuzon e reziston. Ka nga njëherë deklarata nga Bruxelles të cilat nuk janë në linjë as me vetë Bruxellin, dhe ne përpiqemi që me durim, me përkushtim, të sqarojmë ata, por nuk kemi se çfarë më shumë bëjmë se sa kaq. Ndërkaq sa i përket programit NATO-s për partneritet për paqe, ne kemi marrë pjesë në Defender Europe 21 në vitin e kaluar me 330 ushtarë. Kemi qenë në mesin e 16 vendeve mikpritëse, gjithsej kanë qenë 27 vende, dhe do të marrim pjesë edhe në Defender Europe 23. Kemi qenë edhe në zbarkimin e përbashkët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zbarkimin ushtarak në Kuwait, dhe në aspektin ndërkëmtar i plotësojmë të gjitha kërkesat dhe nevojat si kontribues në sigurinë globale. Edhe në letrën e sekretarit Blinken të janarit të këtij viti, Kosova lavdërohet, vlerësohet si kontribuese në sigurinë globale. Ajo çfarë bëj unë për mbrojtjen e vendit dhe ushtrinë e Kosovës është që e rrisim buxhetin për 52%, kemi mbërrit tek gati 1.4% të brutoproduktit vendor, mirë po se kur do të na pranojnë e ku e si, në mos të konsiderushme, ju e dini shumë mirë që edhe nuk varet për neve.